kush i ka thuan më mirë ëmbëlsirat, Mami apo Warda? Warda ka gatuar edhe për familjen time dhe është shumë e zonja në gatime. Po Mami i bën shumë mirë ëmbëlsirat. I bën tani në një fush do i bëj Mami mirë. Pasi edhe po nuk kam pasur edhe shumë pranë Mami pasi kam qenë vetëm edhe. Po ti largohen nga shtëpia shumë i vogël, kështu që je detyruar edhe të gatuaje vetë dhe të përgatisje ca ushqime vetë. Tani më shijon shumë patjetër. I vlerëson më së shumti. Okej, do ta mbyllim me një pyetje të fundit. Planet për të ardhmen, si keni? Planet për të ardhmen kemi për të jetuar bashk. E di që prisnim do një gjë më shumë, po është herët akoma. Është herët. Është herët akoma. Okej. Okay. Është herët akoma, por do kemi një dasëm së shpejti, një datë që mund ta shinojmë të gjithë në kalendar. Mendoj se së shpejti do vidhë ajo ditë, pasi drejt asaj rrugë jemi edhe që dy jemi dakord. Apo jo. Këtë vit. Jo, këtë vit. Mendoj se vetë. Okej, okay. Verës tjetër, vitin tjetër me shumë mundësi. Këtë vit është shumë vështirë, pasi kam pasur shumë angazhime, po mendoj se verën tjetër. Verën tjetër, dhe në thëmë sot pas një viti. Ju falenderoj shumë, ishte realisht kënaqësi që të kishim një intervistë. Ju uroj vetëm sukses dhe lumturi. Faleminderit shumë. Edhe Warda, faleminderit që për herë të parë dole për ne këtu në Pushim On Top. Faleminderit.